Kosova u bëk të javë me parlament dhe qeveri të re, por në radhë është qështja sfiduese zgjedhjes së presidentit të ri. Lëvizja vetë vendosje që doli fituese në zgjedhjet e 14 shkurtit, duke siguruar 58 vende në parlamentin 120 vendesh, nuk pati vështirësi për formimin e qeverisë, por ajo nuk i ka votat e mjaftueshme për zgjedhjen e presidentit të vendit, një proces që do duhet të përmbyllej gjatë muajit që po vjen. Sipas kushtetutës së Kosovës, zgjedhja e presidentit kërkon në dy raundet e para të votimit 2/3 të votave, ndërsa në raundin e tretë mund të zgjidhet me shumicën e thjeshtë prej 61 deputetësh, por në votim duhet të marrin pjesë të paktën 80 deputet. Partia Demokratike dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë hedhur poshtë mundësinë që të votojnë kandidatin Elvizi Vendosi për këtë post Vjosa Osmani, ndërsa Lidhja Demokratike bisedoi të mërkurën me Zonin Osmani për këtë çështje. Tani seanca mund thirret në momentin e parë që ka pajtueshmëri prej aktorëve politik, jo vetëm prej njerëz pal. Ne jemi në proces të ndërtimit të kësaj pajtueshmërie. Në qoftë se arrim, atëherë do të përcaktojmë edhe datën e seancës, por çdo hap tjetër do të jetë i pamatur në këtë fazë. Prandaj edhe duke i respektuar afatet kushtetuese do të përcaktojmë edhe hapat e ardhshëm, meqense keni parasysh zgjedhja e presidentit do të ndodhë brenda një afati të shkurt kohor, pa rrezikuar funksionimin e institucioneve të vendit. Që nga 5 nëntori i vitit kaluar, Kosova është me ushtrues detyre të presidentit pasi që ishë presidenti Hashim Thaçi dhe dureqe pas konfirmimit të akt akuzës për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit nga dhomat e specializuara me seli në Hagë. Që nga 5 nëntori deri të hënën 22 mars këtë post e ushtroi Vjosa Osmani, cilja u pasua nga kryetari i ri i parlamentit Gleu Konjufsa. Dështimi për të zgjedhur presidentin mund të çojë vendin sërish në zgjedhje të parakoshme. Diplomatët perëndimorë kanë bërë thirrje partive politike të shmangin një mundësi të tillë, me që Kosova ka nevojë për institucione të reja në një periudhë sfida shëndetësore, ekonomike dhe politike. Madje një ditë më parë, ambasadorët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuara dhe Shteteve të Bashkuara thanë se detyra e parë për udhëzit politik është zgjedhja e presidentit të ri. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.